Andjeks apo jo? Përshëndetje, unë jam Sara Berisha dhe këto janë përgjigjet e mia për AfterParty. Po, unë apo letë. Të dyja të përshëtuara më së miri. Pushime me mua apo me shoqin? Goca, më falni. Me pijemen. Nushe në Shqipëri apo në Kosovë? Në Kosovë. Dasmë, në kom. Menimi veta apo privat? Të dyja. Një dasmë menimi veta që të dëmë qefi në shëshurit dhe farefisit. Një dasmë menimi veta që të dëmë qefi. Dhe një dasmë private dhe të me të dy. Kaj, me dy. Nën, me një fëmijë apo më shumë? Me dy. Goca? Okej, s'pon me dy. Një darë romantike me shirinja? Apo alkohol dhe në gjes? Alkohol dhe në gjes! Një jetë pilot dashurin? Apo 1 milion euro në logari? Kujtes. Nuk bëhet të zjetë të dyja. Porë, është të gjithë të porë të harë? Në mërë një jetë pilot dashurin, sepse nëse i dhe të muar dhe ta njerëzit të zemës, ato leket të kanë se shfarë të duan, këshu që një jetë të dashurin. Pilot dashurin e 1 milion, më jetë pasvordin e Instagramit apo vetëm zemrën? Vetëm zemrën.